Në qoftë se po është vërtet që janë 350 milion, cilët në mënyrë hipotetike po i pranojmë, nuk e di sa janë, por po i pranoj që janë. Aq. Tani ka, do po i pranojmë, nuk po them jo, nuk duk di gjë. Okej, tani po i pranoj. Tani ke një politikë sociale që bëhet për energjinë elektrike. Do ta themi këtë gjë. Ne do themi po nga por para që mori nga ne, nga taksat tona, nga të vëshëja që paguajtë ne më shumë. Se kjo është mburrja e tij. Po këto që them unë po tani s'mund të thuash ti tani që e bëri këtë gjë në rimbursim. E bëri një minutë, do një rregull ta mbaroj ky dhe pastaj të shtoj. Po dëgjoja me kujdes, po dëgjoja, po dëgjoja me kujdes. Po them, edhe ju doni se po dëgjoja me kujdes, e nisë diku dhe nuk e di ku përfundove dhe me qenë se na akuzoi po pa paqartësia nuk e di se ku është. Po ti argument më pasaj fol. Mire shumë gjatë. E ka si në gjatë, po ti s'po më letë them asgjë. Deri tani u kam thënë vetëm 3 fjalë dhe ju keni ndryrë me 28 fjalë. Jo, pra ti u mor me argumentat që tanë të tjerë. Fitimi çfarë sa kam thënë unë? Çfarë kam thënë unë? Fitimi po është 350. Por këtë fitim duhet jemi konsekuent kur ta trajtojmë se ku shkon. Po pra, dhe kapa, të elementin e parë thash energji elektrike. Që këtu ti, kur del lëvizje, du të thuash popullet, do t'i thuash, po, nga këto 350 milion, 100 milion, 50 milion, 30 milion, kalojnë për energjinë. Po, do të thuash, pra, qytetari ka paguar energjinë elektrike më shtrejt. E ka paguar energjinë elektrike më shtrejt, se ka paguar drejt për drejt, nuk do të asin gjë. Ka përdhjer më shumë lek nga gjësi. Ja ku jetë, bëllë për balë me mua, sa është, sa le ka paguar qeveria për këtë energjinë? Sa do është shumë interesant. Mua nuk më intereson sa është sasia, mua më intereson, më intereson të di, jo, të intereson ty. Mua më intereson të di që un kam paguar energjinë elektrike më shtrenjtë sepse e kam paguar me të vëshën time që kam paguar të produktet e mia të konsumit. Po pse ku i ka çuar lekët? As i ka çuar. Qytetari duhet t'ia thuash. Pastaj qytetari ka atë inteligjencë që të analizoj dhe thot ti po e thot vërtetën apo jo. Por kur ti afshet vërtetën, a i thot ti nuk je besushëm. Dhe prandaj nuk është i besushëm ky me lëvizjet që bën. Sepse e tregon dhe i manifeston qytetarit vetëm një pjesë të vërtetës. Thoja gjithë të vërtetën. Qytetarët e din të vërtetën. Po mirë pra tani me qytetarët e din shumë të vërtetën. E din që ka një qeveri e cila nuk i shërben. Ba për ba me ty vetëm që s'është e vërtetë që qeveria po sponsorizon energji elektrike e që këtu në presbisetën. Sa që sponsorizon, po e paguaj unë. Ku paguaj unë, ku shto para që qeveria ka burbuduar, na ka i me që hapë shumë. Po se ka pagu qeveria. Qeveria thot nuk dhe paguash në mënyrë të drejt për drejt, por tërtora si po. Zako, kur flet, duhet thot, po, 350 milion i ka marrë. Sa ka paguar për të kënë në qeveria? Nuk e di, këtë duhet të thot, them. Ta themu, them, që këtë duhet të thot, sepse qeveria si po, them, unë, 200 milion i ka margjuar. Jo, qeveria ka thënë, unë ka vendosur garanci sovrane, shiko që është termi, se duhet të garanci sovrane, ku ka garanci sovrane, garanci sovrane ka përgjithë që? Këtë, këtë, që konceptin të duhet, garanci sovrane që përpagua në që është garancia sovrane? Ta tregoj qytetarit që është garancia sovrane. Ore, po ky ky po ke garanci sovrane. Ky është. Po jo mos e po fleti. Garancia sovrane po sponsorizon qytetarin që nuk po paguën lekët, ti thua garancia sovrane. Garancia sovrane është kredi që ai jep dikujt me energji, është vetëm një element. Jo, po jo prit, prit. Po jo mos i garancia sovrane qytetarit. Ku është qytetari garancia sovrane? O Meçe, po do të jetë formë bizë. O Meçe, ç'është garancia sovrane thua qytetarit? Ç'u ka qytetari me garancinë sovrane? Po dje në vetë apo qytetari do të paguajë 500 lekë, paguajë 300 Tani, me që nuk na e thot neve që ne 34% e energjisi prodhoj vetë. Kë prodhoj vetë, mërë? Po si s'të vjen rënd, ti prodhon vetëm ti. Ti të zhbllokuar komplet energjinë. Po si ku do të prodhon ti? Kemi hidrocentrale. E si kemi ne? E si ka vendosur qeveria me dalë nga situata? Nuk është thjesht regjimi hidrocentral. Nuk punoj ashtu. Nuk punoj për pagën. Po si ka vendosur qeveria me dalë nga situata me blen energji më shpejt? Kur thua 34 ky është abuzimi i madh. Abuzimi i madh. Ne kemi pasur shërbim i madh me energji. 6 tera e kemi prodhim. Po, është e vërtetë. Është e vërtetë, por 4 tera e gjysmë deri 6 tera ti prodhoni periudh, në një periudh që është vetëm 3 muaj dhe 6 muaj të tjera. Po pse në çfarë periudhe jemi tani ne? Ti ne po jemi tani në çfarë periudhe? Atë që para 20 ditësh Gukës
Para se këfëllu qire, sa ke qënë? Ku të vëgjë? Ka qënë një periuda! Kush është periuda? Periuda kush është? Ore, zot, një ke qënë për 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 sepse me sigurinë e digave dhe me regjimin e urave dig jam marrur në mënyrë posaçme dhe e di mirë çdo thot regjimi i urave sepse mos ga e shpërndat shumë bisedo me çe ka pasur të prini me çe ka dietori der për të qenë fotografi tun më ikë ka dhe drinit më ikë nga nuk ka prodhu me çe më duhet nga tema shit ajo energji çu bën ato lek kush ta qushit. Ai, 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 ai